Diçka e çuditshme ndodh në këtë qytet të Norvegjisë pasi bie nata. Rënje ndodhet në ishujt Lofoten të Norvegjisë. Ti pari ti më simpatik janë shtëpit, kryesisht në gjurvishnje që dalojnë gjatë dimrit nga bora e cila mbulon shpatet e malit Reinbergren, që duket në sfond. Banohet vetëm nga 300 banor të cilët kryesisht meren me peshkim. Edhe pse konsiderohen si një nga pjesët më të pararitshme, të vendit vizitohet nga mira turist çdo vit. Sepse në këtë pikë të vogël në hartë ndodhet diçka magjike sa herë që heret. Në Rënje kemi shfaqen më mbreslënëse të fenomenit natyror që quhet drita e veriut. Dritat e veriut janë një nga fenomenet më të rëndësishëm natyror, pasi qielli mbushet plot ngjyra dhe forma të ndërlikuara. Ky fenomen natyror është kaq i famshëm sa që organizohen udhëtime të veçanta për turistët që duan të shohin spektaklin nga afër. Ky fenomen është i njohur që nga lashtësia dhe vëzhguesi i parë thuhet se është Aristoteli. Nga përplasja e grimcave të ngarkuara, kryesisht elektronet dhe protonet, nga apësira të cilat bllokohen në fushën magnetike të tokës, lëvizin drejt polit të veriut dhe më në fund reagojnë me grimcat e ajrit.